Media është një tribunë nga ku marrin rrugë nisma dhe projekte të mëdha që fillimisht e kanë të vështirë të kalojnë nga burokracia e institucioneve dhe i drejtohen publikut nëpërmjet kameras dhe sigurisht mikrofonit. Një tribunë e tillë është bërë edhe Radio Kashari me dy prezantuesit fantastik, Dhimo dhe Nasi Gjymi! Çuna, si jeni? Vajza? Si je ti? Ku je ti? I ftuar jeni ju? Jo, jam drejtori. Më thanë të vija, erdha. Po Nasi me Dhimon ku janë? Di unë. Prit se i marr në telefon. Merri. Po pres unë. Qa i the? E të qare? E kali. Ara i këti. A më të ke? Bere ty qiro ti? E kam unë ashi, haj. Po. Na, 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 na. Ha. Avash, njerë, avash. Avash. Alo, urdhëro. Fal... Më bërrit me qa ke që bërë, kush është me? Kush ka ardhë me? Ore se kush ka ardhë me në studio, ore? Kush është që, ore? Mirë, mirë, mirë. Basha, Ah, mirë. Mirë, mirë, po se ke mirë kështu. Qysh vjen ti pa na thëna, gjetë edhe rëmuj, o vëlla. Ore, E, me ty fola dje në telefon? Jo, fole me mua. Me mua fole, vëlla. Ishte zë femre, më duket. E, po, zë femre. E, Po, unë kur flas telefon, kështu më del zëri. E kisha imagjinuar ndryshe, bjond me sy boqjell. Ah, E, Çuna, Urdhëro. çuna, gati. ja, gati. Ky më duket se ishte zëri. Njeriu im është pa merak. Qa duhet, qa duhet, qa duhet kështu? Drejtori. Gati, do të fillojmë tash, mos u bëj, do fillojmë tash. Në rregull. Qa duhet kështu? Jo, do një. Çuna, Urdhëro. ma trajtoni mirë drejtorin, ë? Rrofsh. Na falë drejtor, na falë drejtor se isha çik në banjo. Qa drejtori, qa drejtori, kush ta që është drejtori, drejtori, qa drejtori? Rria drejt më e ka sjell gjë se jo, dim gjëne. Gati, sigla. Gati, gati, ne jemi shumë gati. Kjo është Radio Kashari. Radio Kashari. Jeni duke ndjekur emisionin Mos Fli me Ti, Nasin ti, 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 ky. Për, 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 për. Për, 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 Për para Partizan! Para, para Partizan! për, përpara, përpara, për, përpara, përpara se të fillojmë emisionin, po them se sot kemi një të ftuar shumë të veçantë këtu në Radio Ka. Këtu është të hangër dhej, po vazhdo, këtu është, e, ec. Radion tonë, po kemi ftuar në emisionin tonë Mos Fli, Mos Fli, Mos Mos, Fli. mos rri, po duku. Mos fli, mos fli, mos fli. Jo, mo fli se edhe pak, është çik vëm, po kalon shpejt, vllare. Prandaj na telefononi në 068 68 Zero. 68 Zero. 68 Zero. 68 Ose dërgoni të SMS! Dërgoni të SMS për këtë drejtorin to, oh, jena... Çfarë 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 çfarë? O na ka ardhur një mesazh, na ka ardhur një mesazh për drejtorin direkt, na ka ardhur një Qa mesazh thot? për drejtorin. Drejtor thot Almira, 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 me fjalë një Almira, Almira nga Nga Korça. Jo, nga Kokopifsh. Nga Konispoli, nga Konispoli. Qa thot, Rama? Ai thot drejtori është beqar apo i martuar? Drejtori Beqaresh, qa kishe ti? Ju hangër dheu që s'lat burrë në këp, s'lat. Janë të poshtra e vlla. Qa kjere, Po rrjetë ti. Po rrjere, vlla, të qip. Se, se, Po dale, njerë, nëse qerasë, me me hangër dhe dheri, pse s'hapet. Po nëse të qerasë, vlla, qa do pish? Në fakët Po e ku nes... do të qerasësh, këtu të qerasësh diku. Mbylle buqe. Mbylle buqe, mbylle. Në faket e ka për se këtu është qik shu me siklete, vlla. Do të marrë vllai një gjë poshtë. Qa Po do? na ka ardhur një mesazh tjetër, një ka ardhur mesazh tjetër në Qa ka ardhur, ama? Dhe kjo që ka dhe për drejt, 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 Drejt fare, majta. Jo, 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 për drejtorin. Çfarë bën administrata, çfarë bën administrata jote drejtor? Po qa të duhet ti qa bën administrata? Di gjë ky ky drejtor është, do pyet Po administrata. jo. Po, Administrata. Po di gjë ky ky drejtor është. Një sekondë, një sekondë, jo, hajde, pse pse ndërhyn ti? Si pse ndërhyn? Po ne Pritë re dale avash vlla, me na kartje. Ore të bëj një pyetje. Ja bëj unë pyetje. Qa e këto pyetje kështu? Të bëj unë një pyetje. O vlla, se ajo drejtoresha doganave s'më bëri gjë. Ti do marrësh çat djalin e xhaxhaj për i vë punë mua. Çfarë do të thosh? Çfarë do të drejtor? Një sekondë, çi bën punë, çfarë? Qa ke ti që Po ndërhyn? vend Je pune. çelos ti. Po si do japësh Ja vend pune? çelos si. Si do një vend pune? Më thoj ti mua, si ti. Si er, të gjej një vend pune për djalin e xhaxhaj Si, tim. me si? Si me si? Ke ku ku ke ke? Ke? I paguaj unë er, sa të ketë lekët gjitha ja jap. Po le, le, lesh, lesh, do pagush ti. Pse? Po ku ka dalë ro, Qa ro, roti ti apo ti budallë? Qa thua, re? Do flasi fol se ti je Po ka. të hëngër dhe po masi e kishte ngrënë ai. Fol, fol se ti je, ti je ka. Qa jam une? Je Qa jam une? Qa jam? Ja të të them unë. Më fal, Ti je- drejtor. Ti je ka kapiteni i, i kësaj skuadrës, vazhdo fol ti me drejtorin se Hajde këtu, ore, hajde këtu, ore, hajde këtu. Hajde mos më le. Ja se do ta si, hajde këtu, dëgjoj, se të them një la. Drejtor, si kalove në emision? Pasha! Uroj të më kenë kuptuar me ato që thash. Besoj kam qenë i qartë. Po mirë, atëherë thuaj një gjë për mbyllje. Ure boll thash. Akoma të them. Po mirë, i thuaj publicitet.